Po në fakt Osmani aty i tha, domethënë gjitha kanë fakte që i tha, domethënë duke filluar nga këto zonja, domethënë që i paraqitja dhe gjitha që i tha janë fakte. Ta shpajtuan edhe më këtë pjesën që thotë Negje që s'mjafton vetëm me konstatu një fakt i cili dihet botërisht. Mirë po, na nevojitet domethënë edhe këto projektet konkrete, çka kemi bë konkretisht domethënë për integrimin. Është e vërtetë që ka pas në vazhdimsi domethënë përpjekje, edhe u pa në një rast ata tërhiqen nga institucionet. Domethënë Osmani i tha ato që do duhet i thoshte, voçiqi më shumë domethënë nuk have then u mundu si jo teatr politik jo sa më dhan, po ideja është për te i kësaj. Domethënë fokusi do duhet ndoshta të ishte tek më shumë tek rasti i sulmit 24 shtator të vitit kaluar, edhe tek edhe Osmani potencaj që Beogradi është ai që në fakt po i kontrollon serb në veri. Domethënë edhe ato zgjedhje që dështuan dje, domethënë ne e dim që Beogradi përmes listës serbe tash ata kanë arsyetimet e vetë edhe banorët atje. Domethënë se narracioni që po mundohet Vučići edhe në këshill sigurimit ta ndërtoj që qeveria e Kosovës po i lufton serb, domethënë këta kanë si arsyetim, po kë nuk qëndron. Unë e di që në rast të dënoi sulmin në Banjsk këtu. Po çka bani në realitet? Ara do i qiqi është i lirë vëllo. Në realitet po i vjen që e ka orkestruar këtë katë. Po, në mënyrë deklarative atë, aty që bjen kja. Jo, pak kështu si stil mafios që ata... Po, filmagjive? Filmagjive është Vučići. Si vresni vetë dhe i shkonin në varim. Po, po, e kush, kujtja ka mush me edhe në Vučići. Në në Vučići i dënoj, ndërko që i lënë të lirë. Ata jetoj në Serbi, e ti je shefi i krejtve. Pa i ty bësja, në kshilë sigurimit, atë, kshilë sigurimit se ka mush kujt menën. Po së muj mas nam jam mush menën ka kujt, që atë jo problemi. Oke. Pa nuk e di ku jam mush. Pa jo, së muj mas nam jam mush menën. Se ma toshi për ty, si ishte kjo, jo binëse? Si paracitje e zonës Osmanit? Jo, duhet, këtë debat, do më hanë edhe pse duket i vjetër, duhet më shtru një rafsh tjetër. Hajde, debati. Do më anë une nuk e para gjykoj që me hanë është vuhën, është 25 vjetë, sepse është me kohë gjithmonë. Pse është me kohë gjithmonë? Dhe i sa Serbia nuk i ka mbyrë,